Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Sonte inshallah do të flasim për shembullin ose modelin. Kënd duhet besimtari ta marrë si shembull apo si model. Dhe kjo është një çështje shumë e rëndësishme në jetën e muslimanit. Dhe ai që nuk e perfeksionon këtë çështje, atëherë ka me deviju prej rrugës së drejtë. Shumica atyre, cilët kanë deviju dhe kanë humbur prej rrugës së drejtë, shkaku ka qenë që kanë marrë për shembull, për model, do thonë një njeri ose dikon i cili është shembull i keq. Pra e kanë marrë si model për mi pasu ata cilët nuk e meritojnë, dhe nuk janë shembull që do të pasohen. Pa shumica njerëzve e kanë pliku veten e tyre, ose e kanë involu veten e tyre në gjëra, në situata të palakmueshme, shumë të rana, në probleme, dhe këtë arsye ka qenë se ata si shembull e kanë marrë dikon që sa më lart që nuk e meriton. Madje disa njerëz çështja e tyre ka shku deri aty saqë për model e kanë marrë shejtanin, siç e dim. Po shejtanin e pasojnë, shejtanin e ndjekin, e marrin si shembull, si model. Edhe ai është pra i rrëneku i tyre. Për këtë arsye shohim që ata i veprojnë edhe i ndërmarrin të njëjtat veprat të shëmtuara, pa gjunahe, mëkate, edhe vese të këqija, të cilat do thonë dietarët i kanë përmend që janë prej vese ose prej veprimeve të shejtanit. Po dietarët kur i ndajnë mëkatet, i ndajnë në disa lloje. Prandaj thonë ka prej mëkateve që janë mëkate iblisie, po mëkate shejtanie. Ka se njerëz në këto mëkate e pasojnë, e ndjekin për marrin si shembull shejtanin. Dhe ka prej njerëzve që për shembull për model tyre i kanë kafshët shtëpiake. Po në veprimet e tyre janë ngjashme me kafshët shtëpiake. Po gjendja aty në është se ata nuk i kushtojnë, po nuk kanë tjetër shqetësim, nuk kanë tjetër synim, dhe qëllim veç se me hangër, me pi, do thot me lujt, mu dëfry, sigur se kafshët. Pra që kullotin, lujnë, natyrë, hajnë, pinë e kështu më radhë. Pra gjendja tyre është e ngjashme ose e njëjtë, i përngjon gjendjes së kafshëve. Disa prej njerëzve, për shembull, i kanë kafshë egra, egërsirat, pra cilat janë që i dëmtojnë tjerët, i sulmojnë, do thot edhe janë pra tegra, do thot që ushtrojnë dhunë, e kështu më radhë. Prandaj disa njerëz natyra tyre është e tillë. Pra ata janë njerëz që sulmojnë, janë njerëz që dëmtojnë, janë njerëz do thotë që janë tashpër, që janë dëmtues, dhunues e kështu më radhë. E disa njerëz, pra e dim që janë dëmtuar shumë për në fenë e tyre, edhe në moralet e tyre, në sjelljen e tyre për shkak të shoqërisë të keqe, për shkak të shokëve të këqij. Kur ka filluar përzime ata. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë El mar'u ala dini khalilihi, falyanzur ahadukum man yukhalil. Njeriu është në fenë e shokut të tij. Kështu që çdo njeri prej jush le të shikoj se kënd po shoqëron, kënd po e zgjedh si shok. Pastaj në një hadith tjetër e ka sjellë në shembull, në krahasim pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që e dallon shokun e mirë prej shokut të keq. Thot mathalul jalisi salih wa sawi ka hamilil miski wa nafiqil kir. Shembulli apo krahasimi mes shokut mirë dhe shokut keq, është sikur se krahasimi mes atij që shet misk, parfum, edhe ai i cili pra farkatari, i cili fryen zjarrit. Fa hamilul miski imma an yuhdhiyak wa imma an tabta'a minhu wa imma an tajida minhu rihan tayyiban. Ai që shet misk, pra që e bart miskun në vetë, thot ose ta jep, ta dhuron pak misk, pra për me provu e kështu më radhë, ose të adhuron krejt, ose kime ble prej ti miskun, ose spaku, do thot ka me të roka jo aroma e mirë që ka aj me veti. Po kime nuhat aromën e mirë dhe të ngjitët pak aroma e mirë prej tina. Kërse farkatari, aj cili fryn zjarrit, me atë mjetin që ka thot, ose ti djek rrobat e tua, ose kime gjet, ose kime nuhat erë të keqe prej tina. Dhe prej natyrës e njeriut është që ai ndikohet shumë prej tjerëve. Prandaj nëse njeriu këtu nuk e kontrollon veten e tij,
në këtë çështje, pra sa i përket ndikimit prej tjerëve, edhe nëse nuk merr pra si shembull, si model njerëz të mirë, njerëz të devotshëm, besimtar të mirë, atëherë do të devijojnë. Prandaj e shohim që njeriu ose komi pasu çfarë më lart kafshët shtëpiake, ose komi pasu e gërsirat, ose komi pasu në shejtan prej shejtanëve, po qoft prej shejtanëve të njerëzve apo prej shejtanëve të gjinëve, nga se edhe prej njerëzve ka që janë shejtan. Edhe shohim që pra në veprimet edhe gjestet, sjelljet e tina, kjo është gjendja e tij. Dhe cilësitë apo tiparet që i ka njeriu në karakterin e tij, pra në zemrën e tij e kështu me radhë, pra ato janë reflektuar aty, pra janë vendosur aty duke i përfituar prej tjerëve. Por nuk kanë ardhur zakonisht kështu ndodh. Shumica e tipareve, shumica do thotë cilësive të njeriu, karakteri i tij është se i ka fituar prej tjerëve. Prandaj njeriu, pa besimtari duhet këto ta ngres veten e tij, ta lartësoj veten e tij, sa i përket sa çështje, pra çështje se pasimit ose marrës dikujt për shembull, pra me ngrit në nivele të larta, në pozita të larta, në grad të larta dhe mos me leju që do thot me shtyp nefsin e tij ose veten e tij me për ul, edhe me zhyt pra nefsin e tij, veten e tij në çështje të ulta, në morale do thot të pesta e kështu me radhë. Po kjo ndodh që thon atëherë kur e merr si shembull dikon i cili nuk ka hajër dhe s'ka mirësinë atë. Dhe Allah subhanahu wa taala se që dim na ka porosit. Edhe pra na ka thonë që na ka tregu, ka thonë kad aflaha men zakkaha, ka shpëtuar i cili e pastron shpirtin e tij, nefsin e tij. Wa kad khaba men dassaha, edhe ka dështu, edhe do të humb shumë ai i cili e shkel dhe e shtyp pra nefsin e tij, pra veten e tij me mëkate dhe me gjunohe. Prandaj pra robi besimtar do të ketë dije rreth asaj çështje, asaj teme. Edhe do të jetë plotësisht i vetëdijshëm që do t'i marrë si shembull, si model ata të cilët e meritojnë. Këtë mënyrë pra besimtari arrin lumturinë në këtë botë edhe lumturinë në botën tjetër. Edhe nëse njeriu pra shikon edhe kërkon që me marr dikon si shembull, edhe si model, atëherë siç e dim, nuk gjen shembull model më të mirë. Po në mënyrë absolute nuk ka model më të mirë edhe më të dobishëm për besimtarin se sa njerëzit dhe krijesat më zgjedhur të Allahut subhanahu wa taala, më të vlefshmit e që janë pejgamberët e Allahut subhanahu. Allahu subhanahu wa taala i ka përzgjedhur në mesin e njerëzve. Në surën Hajj në ajetin 75 Allahu thot: Allahu yastafi min al-malaikati rusulan wa min an-nas. Allahu zgjedh prej melekëve edhe prej njerëzve të dërguar. Po i përzgjedh mesin e tjerëve. Po ashtu kur Allahu subhanahu wa taala i numëron disa prej pejgamberëve në surën An'am në ajetin 86 thot: wa kullan faddalna 'ala al-'alamin. Secilin prej tyre e kemi ngritur më lart se sa pjesa tjetër e njerëzimit. Pastaj thot në surën Bakara: tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum 'ala ba'd. Ata ishin të dërguar që ne i ngritëm mbi disa tjerë. Pastaj thot: wa laqad faddalna ba'da an-nabiyyin 'ala ba'd. Disa pejgamberë kemi ngritur më lart se sa disa tjerë. Edhe thot në surën An'am: Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah din më së miri se ku do të më vendos shpalljen, po kujt do të më azbrit shpalljen. Po Allahu subhanahu wa taala i ka përzgjedhur këta njerëz, po pejgamberët e Allahut subhanahu wa taala, nga sa ata kanë qenë njerëz më të mirë, do thonë njerëz shembulli dhe modeli më i mirë. Prandaj edhe ka vendosur që atyre t'ia uzbres shpalljen. Prandaj po besimtari do ta ketë këtë gjë në mendjen e tij, që nuk ka për njerëzimin shembull më të mirë, më të vlefshëm se sa pejgamberët e Allahut subhanahu wa taala. Prandaj pra besimtari në këtë çështje ose në këtë temë për cilën po flasim nuk do të largohet kësaj. Pra pasimit të pejgamberëve. Allahu subhanahu wa taala thon surën An'am në ajetin 10: "Ulaika alladhina hada Allah fa bihudahu muqtadi." Ata janë pra këta pejgamberë që përmendëm më lart janë që Allahu i ka udhëzuar në rrugën e drejtë. Prandaj edhe ti ndeshë udhëzimin e tij, e tyre. Pra këto fjalë drejtohen pejgamberit sa dhe krejt pasuesve të tij. Kështu që pra besimtari në këtë temë për cilën po flasim duhet të marr si shembull, si model pejgamberët e Allahut subhanahu wa taala dhe pasues të tyre. Pra dietarët, cilët kanë ecë rrugës së pejgamberëve.
ata cilët janë dallu pi tjerë me virtyte të larta, me adhurim të shumt, me fetari të madhe, do thot me morale dhe sjellje të larta. Pra ata cilët kanë nesë edhe kanë shku sipas metodologjisë apo rrugës së pejgamberëve. Prandaj çdo kush i cili e lëshon rrugën e pejgamberëve, edhe largohet, nuk ka hajër në to. Çdo kush i cili e lëshon rrugën e pejgamberëve, edhe largohet prej kësaj rruge, le ta dinë se ai nuk ka hajër në rrugën që cilën e ka zgjedhur. Pra e gjithë hajri, e gjithë mirësia është kur ne e ndjekim rrugën që cilën kanë qenë krijesat edhe njerëz më zgjedhur të Allahut subhanahu wa taala. Edhe padyshim, pra për këtyre pejgamberëve më i përsosuri, edhe më i mirë, më i vlefshëm është zotëria i njerëzimit, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye Allahu na ka urdhëruar që ata me marrë si shembull dhe si model. Fa në surën Ahzab në ajetin 21 thot: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha katira." Thot ju vërtet në të dërguarin e Allahut e keni shembullin më të mirë. Çdo kush i cili thot e shpreson Allahun, pra takimin me Allahun dhe botën tjetër, shembullin më të mirë ka të dërguarin e Allahut. Prandaj çdo kush i cili dëshiron të arrijë shpëtimin dhe të arrijë lumturinë ditën kur të takon Allahu subhanahu wa taala dhe kur do dal edhe të qëndroj para Allahu subhanahu wa taala, atë le ta merr si shembull si model Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Po le të jetë shembull Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, po gjithashtu si shembull do të jenë edhe pasuesit e tij, pra pe sahabeve edhe tjerë që kanë shkuar në rrugën e tyre. Nga se Allah subhanahu wa taala thon surën Tauba: "Was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar wal-ladhina ittaba'uuhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu." Sa i përket sot besimtarëve të parë, prej muhajgjerëve dhe ansarëve, edhe ata cilët i pasuan me vendosshmëri, edhe me devotshmëri në rrugën e tyre, pra në besimin e rrugën e tyre drejt, Allahu është i kënaqur me ta. Edhe ata janë të kënaqur me Allahun subhanahu wa taala. Po nuk ka rrugë tjetër cilën do ta ndjek besimtari, edhe nuk ka model tjetër për besimtarin veç se rruga në cilën kanë qenë shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe ata cilët kanë nisur rrugës tyre, pra që i kanë pasu, ç'është po e përshkruan për ajetin në surën Tauba, që i kanë pasu sahabët në besimin, imanin edhe fenë e tyre. Edhe kjo gjë, po do ta dimë që hinë në të gjitha çështjet e fesë. Nëse disa do thotë i pasojnë sahabët, do thotë edhe bëjnë seleksionime, në disa çështje i pasojnë, kurse për shembull çështjet e akidës. Mirë, po në disa çështje tjera nuk i pasojnë, ç'është për shembull çështjet e davetit. Po nuk e bëjnë davetën ashtu siç e kanë bërë pejgamberi i Allahut subhanahu taala dhe sahabët. Thotë këto çështje pastaj i gjykojnë ose i vlerësojnë sipas situatave, sipas rrethanave kështu më radh. Kjo temë për cilën po flasim, pra që është me kon imam, shembull në fenë Allahu subhanahu taala, pra që me marr dikon si shembull dhe që tjerë pastaj me të marr ty si shembull, Allahu subhanahu taala e përmend këto në surën Furqan, në ajetin 74, kur flet, po pasi që flet edhe i përmend gjitha cilësitë dhe tiparët e mira të besimtarëve devotshëm që janë robër të gjithëmshirshmit, këto cilësi ose tipare i përmbyll me fjalën e tij ku thotë walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Do thotë besim po robër të gjithëmshirshmit janë edhe ata që thonë: O Zoti ynë, na dhuron neve prej bashkëshortëve tona dhe pasardhësve tonë atë çka është prehje, kënaqësi për sytë tonë. Pra me qenë bashkëshortët edhe fëmijët tonë që kur i shikojna me gjetë më kënaq sytë tonë, po me gjetë qetësi dhe prehje shpirti unë. Edhe thotë waj'alna lil muttaqina imama. Dhe na bëj imam, pra qëllimi është shembull model për njerëz besimtarë të devotshëm. Këta ajeja Allahu më shëroft kur e shpjegon edhe komenton këtë ajet thotë: na bëj që t'i pasojmë të devotshmit. Dhe disa dietar, këtë tefsir që ka ardhur për kadatës, ju ka shkaktuar paqartësi, edhe problem. Edhe ka thonë këtu kemi në këto fjalë ka rrotullim, pra ndryshim. Pra arsye se Allah po thotë waj'alna lil muttaqina imama, na bëj
shembull dhe model për të devotshëm, kurse katada thotë na bëj që ti pasojnë të devotshëm. Mirë po Ibn al-Qayyim, Allahu mëshiroft, në një prej letrave që ja ka shkruar njërit prej vëllezërve të tij, edhe që është vërtet, do thotë në letër e dobishme, është mirë me lezu besimtari, thot lejse fiha qalb, nuk ka në këtë komentim të Ibn Katadës, Allahu mëshiroft, rrotullim ose ndryshim. Bel hadha min fiqh salaf, përkundër kjo e tregon se çfarë fiku, çfarë dije të madhe kanë pas selefi. Li anna ar-rajula la yumkinu an yakuna imaman lil muttaqin ba'dahu hatta ya'tamma bil muttaqin qablahu. Qase thot njeriu nuk ka mundësi me kon imam, pro shembull për të devotshmit që vijnë pas tij, derisa ti pason ata që kanë qenë të devotshëm para tij. فإذا تم بمن قبله من المتقين صار إماما للمتقين بعده. Prandaj thot vetëm atëherë kur i pason edhe i ndjek të devotshëm që kanë kalu para tij, Allah do ta bëj këto si shembull edhe model për besimtarët e devotshëm që vijnë pas tij. Pra imamllaku në fe, më kishin shembull për tjerët, është vetëm pra arrihet vetëm atëherë kur ne i pasojmë të devotshëm të besimtarët e mirë që kanë qenë para nesh, por kur shkojmë rrugës së tyre, kur shkojmë në metodologjinë që e kanë pas ata. Pra që tham janë pejgamberët e Allahut subhanahu teala, por krijesat më zgjedhura edhe ata të cilët i kanë ndjek, pra pejgamberët e Allahut subhanahu teala në rrugën e tyre, top spari hyn sahabët, pastaj tabiint, edhe të tjerë prej dietarëve që kanë nisë këtë rrugë. Prandaj muslimani i cili ja don të mirën vetes tij, duhet që kësaj teme për cilën po flasim i kushtuar si të madhe, kujdes të madh dhe më ia dhon hakun drejtën që i takon. Pra spari me kuptu mirë, që kjo është një çështje shumë e rëndësishme për jetën e besimtarit, kam po e marr si shembull, si model. Dhe pastaj, pra pasi të kupton, atëherë do ata t'i vendos si shembull, si model në jetën e tina. Në mënyrë që mos mi kalu pra jeta e besimtarit duke pasu çdo njeri i cili pra është i humbur, apo që është i ullët, apo që është, do thotë, njeri i përshmuar, e kështu me radhë. Nga se shumica e sjelljeve tulta, sjelljeve do të përshmuara, shumica e atyre moraleve, do thotë që janë për moraleve të pesta e kështu me radhë, që ekzistojnë të disa prej trive prej muslimanëve, janë për shkak të shembullit të kësaj modelin që ne kanë marrë ata dhe kanë zgjedhur për me ndjek në jetën e tyre. Ta shkaku është kjo. Prandaj, pra që sa besimtari do t'i kushtoj rëndësi të veçantë kësaj çështje edhe ta di se kon po e pason. Pra do t'i pasoj ata që kanë morale të larta, ata që janë ngritur, Allah subhanahu taala i ka lartësuar, Allah subhanahu taala i ka ngrit në shkallë, pra në pozita të larta, nivele të larta edhe në këtë botë edhe në botën tjetër. Pra këta janë ata që e meritojnë që të jenë shembull për njeriu. Po çështë pa më lart për atë besimtari i cili shpreson do të një ditë, pra beson që një ditë do dalë te Allah subhanahu taala dhe shpreson që më shpëtu a ditë kur të takoj Allahun subhanahu taala. Mirë po ai që tregohet i pakujdesshëm, edhe i lën që kjo gjë do thotë ti ik prej dorë, nuk i kushton rëndësi fare se kon pa merr si shembull, si model, kon po e pason. E kështu më radhë, atëherë ky njeri do të shprohet shumë në ditën e kiametit kur e takon Allahun subhanahu taala. Ka se Allahu ka tregu surën Zukhruf në jetën 67 thotë: "El akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin." Misht a ditë pra ditën e kiametit do të shndrohen në armiqt të njëri tjetrit. Po misht që kanë qenë këtë botë, ditën e kiametit do të bëhen armiqt njëri tjetrit, përveç të devotshëm. Përveç ata që kanë qenë besimtarë devotshëm. Këta edhe në ditën e kiametit do të jenë mes njëri tjetrit. Po ashtu Allah subhanahu taala tregon në surën Furqan, thot: "Wa yawma ya'addu adh-dhalimu 'ala yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila." Atë ditë ai që ka bërë padrejtësi pa vetes tina, me gjunohe kështu me radhë, do t'i kafshoj gishtat e duarve të tij, edhe do thotë mirë për mua sikur ta merrja, ta ndeshja rrugën e drejtë së bashku me të dërguarin. Pastaj thotë: "Ya laytani ittakhadhtu ja waylata laytani lam attakhidh fulanan khalila." Mirë për mua sikur mos ta marrja filanin si shok edhe si mik. Po muslimanët që do të më kushtojnë si të madhe kësaj çështje, edhe
pra tjetë një këshillues i sinqert për veten e tij, pra më ia dash vetes ti hajrin edhe të mirën, edhe ti marr si shembull që i ndjek po besimtarët e devotshëm, të shkoj sipas rrugës tyre, po ta ndjek metodologjinë që kanë qenë ata, edhe mos ta lejoj veten e tij që me ndjek ata që janë istar të sherrit, pra ata që janë që e përhapin sherrin, fesadin, do thotë prishjen edhe ngatresa në tokë, nga se nëse i ndjek ata vërtet do ta shkatrojnë edhe do ta shtyjnë që të bien ato gjëra të cilat kanë rënë vet, pra prej sherrit e prej fesadit. Edhe këto është një çështje gjithashtu e rëndësishme që do ta dimë, që e përmendin dietarët, Allahu më shëroft, se njeriu i cili është vetë i korruptuar, po që është vetë i prishur, edhe i devijuar, dëshiron që edhe tjerë të jenë të devijuar sikurse ai. Por nuk dëshiron që me qeni vetëm në këtë fushë. Pra nëse dikush është hajn, për shembull vjedh, ose dikush bën zina, ose ndonjë prej mëkate, ai nuk dëshiron që me qeni vetëm në këtë lami ose në këtë fushë. Nga se sikur të ishte ai vetëm, atëherë gjithë do t'i kthenin gishtat e tyre ka ai, edhe do të bënin me shenjë nga ai. Prandaj nuk e dëshiron këtë gjë. Prandaj punon shumë në atë ditë që edhe tjerët më bë sikurse vetja e tij. Pra edhe tjerët më vjedh sikurse ai, edhe tjerët do thotë më bë imoralitet sikurse ai kështu më radh. Prandaj kjo është transmetuar për Uthman ibn Affanit radhiyallahu anhu, i cili thotë waddat az-zaniyatu law zana an-nisa'u jami'a. Zinaçarja, lavirja dëshiron që këtë gratë jenë të tilla, sikurse ajo. Me qenë ato lavira zinaçare. Edhe kjo mundet më marr si shembull ose mund të më marrë si kriter për këtë mëkate të tjera. Po çdo kush i cili e vepron në mëkat dëshiron që të tjerë më kanë sikurse ai. Po çështja mos më kanë vetëm në atë çështje ose në atë mëkat. Mirë, po më pas po të tjerë që e pasojnë ose të tjerë që shoqërojnë atë mëkat e kështu me radhë. Prandaj besimtari, sidomos i riu, pra do të ketë kujdes që është më lart në këtë temë për cilën po flasëm, i kushton rëndësi të madhe se kanë po e merr për shembull, kanë po e merr për model. Dhe që shembulli dhe modeli vetëm që besimtari duhet ta ndjek duhet të jenë pejgamberët e Allahut subhanahu wa taala. Po se kanë adhuruar Allahun, ata çfarë morali kanë pas, çfarë sjellje kanë pas, si unë sill ata me tjerët, me familjen, me prind, me fëmijët, me bashkëshortët e kështu me radhë. Pastaj pasues të pejgamberëve, që pra hyn pasues të tyre, po ata për cilët ne kemi informata dhe që janë transmetuar me bollok janë pra pasues të pejgamberit sa shokët e tij. Pastaj ata që kanë shkuar rrugës së sahabeve e kështu me radhë. Po nuk bën, edhe nuk i lejohet muslimanit që me lshu këtë rrugë ose me shku anës, djathtas edhe majtas. Ka se në pasimin e tyre çështja më lart është lumturia në këtë botë dhe në botën tjetër. E ne në fund e lutim Allah subhanahu wa taala me emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të përkryera që gjitha çështjet tona t'i përmirësoj. Atë na udhëzoj në rrugën e drejtë, atë na mësoj që edhe ne të bashkangjitemi karavanit të besimtarëve të devotshëm. Atë na bëj shembull edhe model për besimtarët e devotshëm që vijnë pas nesh. Dhe të na fal neve, prindërve tanë, dietarët e tanë, edhe këtë muslimanët dhe muslimanet që janë gjallë dhe vdekur. Allahu alem, wa sallallahu ala nabina Muhammed wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.